Të dashur qytetarë të Gjilanit, Të nderuara familje të dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Të nderuar ish-të burgosur politikë, veprimtarë të çështjes kombëtare të të gjitha epokave, edhe të rezistencës paqësore, edhe asaj të armatosur, Të dashur aktivistë, Të nderuar kolegë nga Qeveria e Republikës e nga Kuvendi i Kosovës, Motra e vëllezër, Është kënaqësi që jemi sonte bashkë. Kur na ndajnë vetëm 61 orë deri te hapja e vendvotimeve të dielën e 9 nëntorit, pra nuk duhet t'i numërojmë ditët, por duhet t'i numërojmë orët, edhe atë jo vetëm orët e ditës, po edhe orët e natës derisa ta bëjmë Alban Hysenin kryetar të Gjilanit, ashtu siç ka qenë në këto 4 vjet të qeverisjes së mbarë e të mirë. Në nivelin qendror, ajo çfarë kemi bërë ne është pikësëpari rritje e ekonomisë nëpërmjet ndaljes së korrupsionit dhe politikave e investimeve të mençura. Kësisoj, buxhetin e shtetit që e kemi gjetur në vitin 2021 nga qeveria paraprake 2,4 miliardë euro, në vitin e ardhshëm është 4 miliardë euro. Bruto produkti vendor që e kemi gjetur 7 miliardë euro, në vitin e ardhshëm është 12 miliardë euro. Për çdo vit ekonomisë së Kosovës ia kemi shtuar nga 1 miliard euro në këto pesë vjet. Të hyrat buxhetore, të nderuar pjesëmarrës, të planifikuara nga qeveria paraprake për vitin 2021 kanë qenë më pak se 1,9 miliardë euro. Ndërkaq, të hyrat buxhetore të planifikuara për vitin e ardhshëm janë më shumë se 3,6 miliardë euro. Pra, dyfishim në të hyrat buxhetore, pothuajse dyfishim brenda pesë vjetëve. Kjo nuk do të ishte e mundur pa e ndalur e ndaluar korrupsionin. Një qeveri e cila ka qenë e përbërë prej profesionistëve dhe aktivistëve të devotshëm, të ndershëm, patriotë, të shkolluar mirë e të klasës së mesme, na ka sjellë në këtë gjendje, e cila është më e mira në këtë shekull për Republikën e Kosovës. E duke qenë se ky është shekulli më i mirë për Republikën e Kosovës, historikisht këto katër vjet ishin më të mira që i kanë pasur ndonjëherë qytetarët e vendit tonë. Buxheti për vitin e ardhshëm do të jetë buxhet i cili nga këto 4 miliardë, përafërsisht çerekun, 1 miliard, e ka për investime, shpenzime kapitale. Me këtë rast duhet theksuar që këtë rritje ekonomike të shtetit ne e shpërndajmë në shoqëri. Nga viti i ardhshëm, të gjithë punëtorët në sektorin publik do ta kenë edhe pagën e 13-të, pra punojnë 12 muaj e i marrin 13 paga. Ndërkaq, në sektorin privat do ta kemi ngritjen e mëtutjeshme të pagës minimale. Ju e dini që pagën minimale e kemi gjetur 130 euro për ata që janë nën 35 vjeç, 170 euro për ata që janë mbi 35 vjeç. Pra, me i pas 34 vjet, paga minimale ka qenë 130 euro para pesë vjetëve, ndërkaq me i pas 36 vjet, paga minimale ka qenë 170 euro, thuajse ti të kesh dëshirë të plakesh, se të rritet pak paga minimale. Por, ne e kemi bërë të barabartë për të gjithë, sepse pavarësisht moshës, të gjithë punojnë dhe meritojnë. E ngritëm një herë në 264 euro, pastaj në 350 euro, sa është edhe tani, dhe prej 1 janarit paga minimale bëhet 425 euro, ndërkaq prej 1 korrikut të vitit të ardhshëm bëhet 500 euro. Kemi pasur tri herë rritje të pensioneve të moshës, pra pensionit bazik të moshës mbi 65-vjeçare, e kemi gjetur 90 euro, e kemi bërë 100 euro, e kemi bërë 120 euro dhe tash së fundmi 150 euro. Për 200.000 përfitues, pa harruar që gjatë këtyre katër viteve, pesë herë pensionistët e kanë marrë një mbështetje të njëhershme 100 euro, që i bie që praktikisht për katër vjet pesë herë pensionin e 13-të. Dy herë kemi pasur edhe rritje të shtesave për fëmijë dhe për nënat lehona, nga 20 euro që i kishim shtesat që kurrë s'kanë ekzistuar para qeverisjes sonë të përbashkët, e të cilët ju e keni sjellë në pushtet me mua kryeministër, 20 euro kanë qenë për dy fëmijë, kur familja i ka dy fëmijë, i bie 40 euro në muaj, tash është rritur 50%, një familje që i ka marrë 40 euro, i merr 60 euro, ndërkaq për tre fëmijë mbështetja rritet në 30 euro, jo 20, që me rritjen 50% i bie 45 euro, 45 euro. Konkretisht, një familje me tre fëmijë që i ka marrë 90 euro, tash i merr 135 euro, me katër fëmijë që i ka marrë 120 euro, i merr 180 euro, e me pesë fëmijë që i ka marrë 150 euro, i merr 225 euro. Sa më shumë fëmijë, aq më shumë do t'ju ndihmojë Qeveria e Republikës dhe shteti juaj. Subvencionet edhe grantet janë dhënë pa hile për prodhimin bujqësor edhe kemi garantim të sigurisë ushqimore, pasaportë të fuqishme dhe lëvizje të lirë në zonën Schengen dhe jo vetëm. Ushtria është e përgatitur mirë, e furnizuar siç duhet, gjithnjë e më shumë për ta mbrojtur edhe integritetin territorial, edhe sovranitetin shtetëror, edhe paqen e sigurinë. Dhe kemi ligjshmëri cep më cep vendit tonë, jo për inat të ndokujt, po për hir të të gjithë qytetarëve pa dallim. Pra, të dashur qytetarë të Gjilanit, sa i përket fushëveprimtarive të ministrive, janë dy sosh që kanë marrë mbi 300 milionë euro. Për armatim edhe municion, edhe për subvencione e grante. Pra, për mbrojtje e për bujqësi. E nëse shikoni këtë katërvjeçarin tonë të përmbledhur në katër fjalë, pa dashur që të lëmë anash edhe shumë punë të mira që kemi bërë, po ajo që ka qenë dominuese, po e domosdoshme, është kjo përmbledhje. Ushtri dhe veri, nana dhe fëmijë. Kjo është qeverisja. E për nana dhe fëmijë këtu në komunën e Gjilanit, shtesat janë dhënë për afër 3900 lehona dhe afër 19.000 fëmijë, që përmirësojnë edhe mirëqenien e familjeve mbarë. Kemi investuar mbi gjysmë milioni euro në transformimin e qendrës së transfuzionit të gjakut, e cila rrezikonte të mbyllej për shkak të kushteve të papranueshme dhe në rregullimin dhe modernizimin e depos së barnave. Nga motoja “Klinikë pas klinike”, në shëndetësi do të vazhdojmë me atë “Spital pas spitali”. Për spitalin e Gjilanit i kemi ndarë 8 milionë euro investime. Me to do të transformojmë repartin e kirurgjisë, gjinekologjisë, emergjencës dhe të intensivës dhe do të ndërtojmë një aneks të ri për radiologji me aparatura të reja e bashkëkohore. Spitali i Gjilanit do të jetë qendër spitalore në shërbim të pacientëve nga qyteti i Gjilanit, nga rajoni i Anamoravës, por edhe të shqiptarëve nga Presheva, Medvegja e Bujanovci, si dhe atyre nga Kumanova. Në Gjilan gjithashtu do ta ndërtojmë poliklinikën moderne specialistike stomatologjike me pajisje të avancuara dhe me staf të specializuar për ngritjen e cilësisë dhe racionalizim të kostos së shërbimeve shëndetësore për qytetarët. E stadiumi i qytetit po merr formë çdo ditë e më shumë, që kur i filluan punimet në muajin maj. Ju faleminderit për durimin dhe mirëkuptimin që keni treguar. Salla e sporteve po rinovohet tërësisht. Dy projekte të tjera të qeverisë qendrore që duhet përmendur e nga të cilat përfiton Gjilani janë diga e Firajës. dhe linja hekurudhore, e cila e lidh Gjilanin me Prizrenin dhe Ferizajn me Bujanocin. Gjilani e ka pendën e Përlepnicës, e ndërtuar para gjysmë shekulli. Me rritjen e qytetit, duhet t'i rrisim edhe rezervat ujore. Diga e Firajës siguron ujë të pijshëm për mbi çerek milioni banorë dhe për ujë për ujitjen e 40 000 hektarëve tokë bujqësore. Ndërkaq, hekurudha do të jetë hekurudhë e tregtisë, e qarkullimit dhe e komunikimit të shqiptarëve dhe të të tjerëve për më shumë zhvillim ekonomik dhe lidhje më të ngushta e të shpejta mes njerëzve. Por, qeveria qendrore ka nevojë për pushtet të mirë lokal. Me mirëqeverisjen e kryetarit Alban Hyseni, Gjilani tashmë ka rënë në binarët e drejtimit dhe kahjes së duhur. Punët e mira do të vazhdojnë, investimet do të rriten. Arsimi dhe shëndetësia kanë qenë fusha me prioritet në mandatin e parë. Sa i përket arsimit, gjashtë çerdhe, tri tashmë janë ndërtuar dhe janë funksionale, njëra në ndërtim e sipër dhe dy nisin këtë vit. Sa i përket shëndetësisë, 2 milionë euro investime në infrastrukturë dhe pajisje moderne për shërbime të reja dhe me orar të zgjatur. E në mandatin e dytë do t'i shtohen edhe projektet infrastrukturore dhe politikat sociale qeverisjes së Alban Hysenit. Sa i përket infrastrukturës, Parku Industrial i Gjilanit do të shërbejë si qendër bashkëpunimi mes komunës, bizneseve dhe investitorëve. Bulevardi i qytetit, investimi më i madh në histori të komunës dhe unaza e jashtme, së bashku edhe me aktivitetet kulturore, sociale e sportive, që do ta bëjnë Gjilanin qendër të fuqishme ekonomike rajonale dhe qendër organizuese e progresit në trekëndëshin Anamoravë-Preshevë-Kumanovë. Ndërkaq, sa u përket politikave sociale, qendër për qëndrim ditor për pensionistë do të kemi, kuzhinë popullore për nxënësit dhe familjet në nevojë, banesa për çiftet e reja përmes programit për banim të përballueshëm dhe social, mbështetje materiale për të gjithë fëmijët e porsalindur, subvencionimi i pagës për gratë të cilat kanë nevojë punësim, bursa studimore për gratë dhe vajzat studente. E Gjilani gjithashtu do ta ketë ngrohtoren e qytetit. Ngrohje me kosto të përballueshme, më e pastër, më e sigurt, çdo shtëpi e familje do ta ndiejë e do ta mirëpresë. Autostrada, qarkorja, hyrjet e daljet s'janë më projekte të largëta, shpronësimet po përmbyllen, punët po ecin përpara, Gjilani po lidhet më shpejt, më drejt me gjithë Kosovën. E ju faleminderit për durimin, por një punë që niset, por jo bash mbarë, është më e vështirë sesa një punë që nuk niset. Problemet që kemi pasur me defekte në planifikime e në shpronësime e kanë bërë më të vështirë punën për neve në aq shumë fusha sesa të mos kishim filluar fare ata para nesh. Mirëpo, jemi marrë me krejt çfarë kemi ditur e mundur me këtë trashëgimi të tyre dhe kjo autostradë po e merr epilogun e vet, sepse edhe aty gjërat kanë hyrë në shtegun e duhur dhe po lëvizim përpara me shpejtësi. E unë jam këtu sonte para jush e midis jush, para së gjithash e mbi të gjitha për Alban Hysenin, i cili është kryetar i punës. Me qeverisjen e tij, Gjilani është kthyer në kantier zhvillimit, në qytet që po ecën përpara me vizion e vendosmëri, siç është Gjilani ynë. Albani ka punuar për çdo qytetar, për çdo lagje, për çdo fshat dhe jo për një rreth të ngushtë të dostave, siç ka qenë dikur. Nga arsimi te shëndetësia, nga infrastruktura te përfshirja sociale, çdo sektor ka ndier dorën e një qeverisjeje të ndershme e të kujdesshme. Albani është shembulli më i mirë se si duket qeverisja. bashkë me qeverinë qendrore, për të mirën e qytetarëve. Alban Hyseni është garancia që zhvillimi i Gjilanit nuk ndalet, por vazhdon edhe më fuqishëm. Gjilani është kryeqytet i lindjes, porta e Kosovës për shqiptarët e Anamoravës, Preshevës e Kumanovës. Është qytet i punës, i guximit, i rezistencës, i kulturës, e do ta bëjmë edhe qytet të zhvillimit e të bashkëpunimit shembull për gjithë të tjerët. Me Alban Hysenin, Gjilani po dëshmon se qeverisja e ndershme dhe efikase është e mundur, se ajo është reale, se jetohet e përjetohet, meqë jep fryte. Shembulli i Gjilanit tregon se si qeverisja e mirë lokale, me mbështetje nga qeveria qendrore, pra prodhon rezultate konkrete, praktike për shoqërinë. Bashkë me qeverinë, bashkë me qytetarët, bashkë për një Gjilan që ecën me ritëm e me dinjitet. Andaj, më datën 9 nëntor, ju lutem votoni paradite, nëse jo në mëngjes herët. Për dy arsye. Arsyeja e parë është se nganjëherë me regjistrimin e popullsisë ka nga pak lëvizje të qendrave të votimit ku duhet të votoni. Nëse nuk e keni verifikuar paraprakisht, mund t'ju thonë që duhet të votoni në një vend tjetër. E nëse keni shkuar të votoni në mëngjes ose paradite, do të mund të shkoni edhe pasdite të votoni aty ku jua kanë ndërruar vendvotimin. E kjo është megjithatë pakica e votuesve. Por ne nuk e dimë nëse ju jeni aty, por ju mund ta dini paraprakisht nëse interesoheni. E nëse nuk interesoheni, gjithsesi është më mirë që të votoni në paraditen e 9 nëntorit, pra në mëngjes. Dhe arsyeja e dytë pse është mirë që të votoni paradite është se ju e dini kulturën tonë shqiptare. Pasdite të vjen ndonjë mysafir. Vijnë mysafirët. Pasdite vjen ai mysafir, edhe merrni me mend nëse s'keni votuar paradite, ju vjen masdite mysafiri. Duhet me nejt dikush me mysafirin. Edhe nëse shkoni me votu, me lanë mysafirin aty, dikush i bjen që s'ka me votu, sepse ka me qëndru me mysafirin. Andaj, votoni paradite dhe më besoni që nuk është marre kur t'ju vjen mysafiri pasdite me e pyet, a ke votu? Nuk është kurrfarë turpi me e pyet para se me hi mrenda, a ke votu. Dhe po ashtu nuk është fare turp që pasi ta keni pyet, a ke votu? E ai ju ka thënë, ose ajo ju ka thënë që nuk ka votu, t'i thoni shko voto 105, Lëvizja Vetëvendosje, Alban Hyseni, e çaji të pret këtu, se na në shtëpi tonë jena, s'kena ku me shku. Dhe kur të shkoni në vendvotim, kësaj radhe është edhe më thjesht se më parë. Me 12 tetor kanë qenë dy fletëvotime. Njëri ka qenë për Kuvendin Komunal për asambleistat, ndërkaq tjetri ka qenë për kryetarin. Aty keni pas shumë opsione, realisht gjithmonë ka qenë veç një zgjedhje e zgjidhje, por kësaj radhe e keni një fletëvotim me dy emra. Emri i parë, 105, Lëvizja Vetëvendosje është Alban Hyseni. Rrjedhimisht, kur shkoni në vendvotim e ta shihni fletëvotimin, shikimin lart, drejt, te rreshti i parë. Nuk keni fare pse shikoni te poshtë. Shikimin drejt, te rreshti i parë, aty është numri 105, ai tjetri e ka numrin 100 e fiu, nuk e di, pra 105 është numri i parë, rreshti i parë. Votoni Alban Hysenin dhe në Gjilan në mbrëmje, kur të numërohen votat e të na vijnë raportet nga komisionerët e vëzhguesit tonë, e marrim vesh të gjithë se përveç se jemi angazhuar bashkë e kemi votuar masivisht, kemi fituar bashkë, e kemi vazhduar Alban Hysenin për kryetar të Gjilanit dhe le t'ia nis festa që e përgatisin aktivistët tonë të palodhshëm. Faleminderit shumë! E tash e ftoj të vijë para jush kryetari i tanishëm dhe i ardhshëm i Komunës Gjilanit, Alban Hyseni.